Familja Çanaku në fshatin Krekush të Divjakës e ka patur të vështirë të hapë këtë të martë të dyert të mortit për të përcjellë në banesën e fundit Jonidën, vajzën e vogël të shtëpisë të ndarë nga jeta 3 ditë më parë. Ka qenë vështirë për familjarët të pranojnë lidhjen e vajzës me 65-vjeçarin Sokrat Çano, i cili ishte i dashuri dhe vrasësi i saj në fund. Të afërm tregojnë për Top Channel se familja ishte përpjekur vazhdimisht të shkatërronte atë lidhje, por ndjera nuk ka pranuar. Historia e nisur 3 vjet e gjysmë më parë e ka detyruar të rënë të ndërpresë edhe fejesën me një tjetër djalë. Këtë herë Jonida kishte vendosur të jepte fund lidhjes me Shanon, por ky i fundit nuk e ka pranuar ndarjen. Jashtë kameras, banorët të fshatit Kryekuq të Divjakës, ku banonte vajza më e vogël e familjes Çanaku, fqinje të afërm, thotën se nuk mund të marrin pjesë në ceremoninë mortore, vetëm 25 vete përcollën atë. Por kretë e kundër të ndodhi në fshatin përballë, në krutje të sipërme, rreth 20 minuta larg, ku dyert e mortit janë hapur prej të hënës, me familjen, gruan Margaritën dhe dy fëmijët e tyre që presin e përcjellin njerëzit. Sokrat Çano u përcoll për në banesën e fundit nga 10 miqë të afërm, banorët e fshatit, të cilët pavarësisht historisë e përshkruajnë si një njerëz të ndershëm me një bamirës të fshatit, ndonse kishin dëgjuar prej kohësh për lidhjen e tij me një vajzë të re. Njeri i mirë, njeri si hyu në krutje, nuk kishte asnjë burr. Ku kishte burr si Sokrati? Nuk kishte burr, ishte familje shumë e ngritur. Sokrat Çano vrau duke e mbytur 29-vjeçaren më 13 gusht. Para se të jepte fund edhe jetës së tij, ai la pas disa letra me adresa ku ndodhej trupi i pajet i vajzës, të cilën kishte zgjedhur ta vriste, për të mos lejuar që ajo të ikte nga jeta e tij.